E pas përfundimit të seancës, kryeministri Edi Rama në këto mende është në një komunikim jashtë me gazetarët. E ndjekim. Dhe të zyrës juridike të presidentit dhe po ashtu me grupet e tjera parlamentare është arritur një përfundim që mendoj adreson edhe shqetësime dhe legitime të shprehura nga faktorët tje, por edhe nevoje legitime të këti moment. Po këtë një bashkë, Mr. Qfar kërkoj specifikisht të demokrati dhe do të një bashkim të kërshësh? Së të është raportuar se ka pa të debat. Po mos kështë debat e pëse u bëmbledi, anësë. Që mblodhëm aty për të marrë në sy edhe për negosjeshur pa folu me një tjetër, do për të diskutuar, për të vazhduar, për të shkëmbyer opinione që janë natyrshëm të njëjta në aspekte të ndryshme, por në tërsi nuk është e rëndësishme se sa shumë bijem dakord, por cilësia e debatit dhe mënyra se si edhe ku nuk bijem dakord shkëmbejmë me njëri tjetrin bën diferencën. Edhe prandaj unë mendoj që nëse toni dhe shkëmbimi i qëndrimit i mendimeve të kundërta dhe pozicionimi i kundërt i natyrshëm do të ishte edhe në jetën politike publike njësoj si në ndeve e dy ndeve fundi shqiptive kombëtare, politika do të ishte shumë e kuptueshme, shumë e pranueshme, shumë e suksesshme për ne. Kemi dëgjuar kryeministrin Edi Rama pas përfundimit të seancës së sotme plenare në këtë komunikim me gazetarët, pra janë miratuar ndryshimet në kodin penal, majoranca është tërhequr nga propozimi saj më parshëm dhe janë pranuar propozimet e presidentit Ilir Meta ku flitet për një ulje të dënimit deri me 8 vite burg kush fyen izolimin. Janë miratuar në seancën e sotme plenare, një seancë e cila sigurisht janë zbatuar disa nga masat që janë vendosur, deputetët janë shfaqur me doreza, me maska, gjithashtu është zbatuar dhe është respektuar edhe distanca në seancën plenare.